Për shëndetje të dashur televizionist të televizionit 3, po japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme do të fillojmë me aktualitete që ka ndodhur në vendin tonë. Presidenti Stevo Pendaruski priti sot Lordin Staur të Perç, përfaqësues special të mbretërisë së bashkuar për Ballkanin Perëndimor, i cili po qëndron në vendin ton me rastin e pjesëmarrjes në forumin e Prespës në dialogun 2023. Në takim u diskutua për zhvillimin e marrëdhënieve të përgjithshme dy palësh ndërmjet dy vendeve në 30 vitet e fundit dhe mundësitë për përmirësimin e bashkëpunimit në tema me interes të përbashkët. Presidenti Pendaruski theksoi rëndësinë si në vend që i kushtohet për krahjes britanike të teritashme në disa fusha dhe forma dhe shprihu për rikjen që e të vazhdoj edhe në të ardhmen. Të dy bashkëbiseduesit shkombien mendimin dhe informacionin për situatën aktuale në rajon, veçanërisht në kuadër të agresionit rus kundër Ukrainës, si dhe për reagimet të dy vendeve në kuadër të aliancës së NATO-s në lidhje me këtë çështje. Në strugën në cilësin e kryetarit të radhës OSBE-së, blodha ambi 25 shtetet e OSBE-së për konferencën kushtuar ambientit dhe luftës kundër korupcionit në kuadër të aktiviteteve tona të dimensionit të ditë OSBE-së të Bojar Osmani. Federata Ruse refuzoi të aprovoj kjo konferencë që organizohet me vendim të konsensusit të 57 vendeve, andaj u detirova të organizoj një ngjarje e kryesisë. Mbi 25 shtete erdhë në strukurse disa shtete e mbështeten në munges, ka shkruar në Facebook kryesuesi i OSBE-së dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme i Republikës së Maqedonisë së Veriut, Bojar Osmani. Gjatë javëve në vijim janë në pritjet që iniciativa për ndryshimin kushtetuese të gjendet në kuvend para deputetëve, po ashtu pres që çfarë do deputetit të sqaroj për këtë iniciativë, ka theksuar zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojan Maricic. Ai për mediat ka deklaruar se patjetër duhet deputetët të japin sqarimet e tyre me që bëhet fjalë për një çështje shumë përgjegjëse për të siguruar 2/3 në kuvend. Inflacioni është në linjë rënëse dhe këtë e konstatojnë të dhëna zyrtare nga Enti Shtetëror për Statistikë, të cilat tregojnë se 19.8% në tetor të vitit 2022. Inflacioni ka rënë në 11.3% për muajin e kaluar, deklaroi zëvendës kryetari i qeverisë i angazhuar për çështje ekonomike. Koordinimi të resurseve ekonomike dhe investimeve Fatmir Bityqi në intervistën për portal Lokalto. Zëvendës kryeministri Bityqi tha se ky trend i uljes inflacioni pre të vazhdoj deri në fund të viti, që është një linjë të projekcionit të BPP-së dhe projekcionit qeveritar si pas të cilëve inflacioni për këtë vit 2023 do të ishte rreth 8%. Nga ana tjetër, pritet për rritje të rrogave me shkallë dyfishore që është realizuar duke pasur parasysh faktin që arritën të krijojnë ambient atraktiv ekonomik për prurje të investimeve të drejtë për drejta të reja të vendore, ashtu edhe të huaj të cilët kryojnë vlerës shumë të larta të shtuara, ndërsa një herit do të rrisin produktetin edhe ekonomin dhe të rezultojnë me rikjen realit të rogës mesatare në tërë ekonomin, tha Bityqi. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vazhdojmë me më të reja që ka ndodhur dhe në rajonin tonë. Në vendin ton përfundoi viti shkollor 2022-2023. Dje ishte dita e fundit e mësimit për nxënësit në shkollat e vendit ton. Kështu ishte edhe në komunën e Dibrës, qendër Zhup dhe Mavrovo Rostush. Sipas udhëheqësve të shkollave në komunën e Dibrës, Penesia Said Najdeni dhe Riste Ristevski, gjysmë maturën e përfunduan mbi 200 semimaturant. Të njëjtat burime na informuan se nxënësit i përfunduan dhe angazhime shkollore dhe tani përgatiten për pushime verore. Ky vit shkollor zgjati më shumë për 3 ditë me vendim të Ministrisë për Arsim për shkak se duhet të realizohen të gjithë orët mësimore sipas programit të ministrisë.
Kryetari i Tibre Sekuran Tuka në deklaratën për televizionin 3 tha se pushteti vendor je për krahje të fuqishme për kërkesat për hapjen e qendrës për autizëm, si dhe vazhdim të aktiviteteve për vendosjen e akseseve për personat me invaliditet që shfitëzojnë karroca. Ai shtoi se ka pranuar kërkesën nga shoqata qytetare dhe pozitivisht i ka pranuar ata kërkesa. Duka thekson se shoqata duhet edhe më tej të jenë më aktiv në mbrojtjen e personave me aftësi të kufizuara. Propozime, organizata të cilat miren me trajtimin të themi të personave me autizëm, edhe ne do t'i shqirtojmë si komun, edhe do t'u ndihmojmë ative, do t'u vim në ndihmë, në një mënyrë ose tjetër që t'i mbështesim, ndoshta jo financiarisht, po për dhënjen e një hapsire se ku ato mund të hapin një qendër. Jemi në kërkim të atyre, kemi targetu, si me thanë, disa hapsira ose objekte se ku mund të zhvillohet ai aktivitet, pasi e shohim se është e nevojshme. Kohën e fundit ata fëmijë të cilët e kanë këtë problem shëndetësor, ata shkojnë në Tetov, shkojnë në Tiranë, ka shpenzime, me të vërtet jenë që duhet të ndihmohet asaj kategorie. Edhe është në rikje edhe numri i fëmijëve me autizëm. E tash do të ndihmojmë atyre shoqatave në këtë aspekt dhanjen e një hapsire ose një objekti ose si të themi ku ato do të zhvillojnë aktivitetin e tyre. Edhe ki propozim do të kaloj në këshill që të jepet në mënyrë humanitare ose si e parashërë, domethënë rregullat administrative do të flasim. Do jemi në kërkesat i kemi me shkrim të deponuara nga dy shoqata tash për tash, edhe besoj se do të vjen deri me meritojnë që të ndihmojnë deri se kategori. Kur jemi ke personat me autizëm, është edhe një problem në qytetin tonë, në disa objekte nuk ka aksese për personat me karrocë që janë invalidë me karrocë, në disa është për të përshëndetur që kanë, pasi qasja është shumë e rëndë për ato që s'kanë. A mentoni që do të ketë edhe në ato institucione që mungojnë akseset? Dhe më thanë, personat me veçori të ndryshme, ose si do të që me hendikep, do të nisim edhe me shënimin e parkingjeve, për shembull në qytet nuk ka asnjë parking për invalidët. Edhe kemi atë që kur do të bëhet tash rikonstruimi i kësaj rrugës, kemi edhe domethënë vende të parkimit për invalid. Një në institucionet të cilët ne menaxhojmë në shkolla ka qasje, domethënë edhe në gjimnaz ka, edhe në shkollat nëntëvjeçare, bilem në shkollën Penestia kemi edhe liftin të cilën fituam me një projekt liftin për këto lloj personash. Kështu që ne si komunë do të bëjmë atë që ne e menaxhojmë. Mirë po, përfaqësuesit e pushtetit qendror, ku i kanë objektet e vetë, edhe ato ligjërisht janë të detyruar, domethënë që të bëjnë asi mënyra që ata të kenë aksesin sipas aftësive të tyre, domethënë të invalidëve ose persona me kërkesa të veçanta. Edhe besoj se duhet që kjo të stimulohet, të propagandohet, të themi që duhet shoqatat të cilët i mbrojnë interesat e këtyre, e kësaj kategorie të jenë pak më aktiv. Domethënë përsa i përket komunës, edhe ne në komunë domethënë kemi qasje, edhe në shkollat ka qasje, domethënë në objektet të cilat ne i menaxhojmë, veç e kemi këtë problematik të hequr nga rendi i ditës. Tash duhet më së shumti këto invalidët, tash nëpërmjet komunës, ose si duhet, shoqatat që mbrojnë të drejtat e këtyre duhet të jenë pak më aktive, edhe që të detyrojnë, domethënë të shkojnë derë në derë, që të gjithë institucionet të kenë, domethënë, qasje ose në këto institucione. Në organizim të shoqatës së grave Radika D në Dibër dhe qendër Zhup, u mbajt punëtori për përforcimin e grave në sferën e ekonomisë në vendbanimet rurale. Kryetarja e shoqatës Radika D, Fatria Mustafoska, informoi se në dy punëtori të cilët janë pjesë nga përkrahja institucionale të organizatave, aksiza, zdrushenje dhe Tikfina është realizuar për mirësimi i aftësive për dizajn, paketim dhe promovim e prodhimeve të tyre. Bëhet fjalë për dizajn të brendimit i cili është punuar me dorë. Interesi për pjesëmarrje në punëtori, siç informoi Mustafoska, ishte në nivel të lartë dhe efektet janë të jetë pozitive. Shoqata Radika D në kontinuitet punon në sferën e përforcimit ekonomik të gruas nga vendbanimet rurale.
Në komunën e Tibrës, sekretaria është edhe këshilli një kohë të gjatë kërkojnë që të fillojë grumbullimi mbeturinave nga ana e ndërmarrjes komunale edhe në përfshatra. Deri në këtë moment mbeturina grumbullohen nga ana e standardit vetëm në fshatin Kosovrasti poshtëm. Është lajmëruar se së shpejti të fillojë grumbullimi mbeturinave edhe në disa fshatra të tjera. Drejtori i ndërmarrjes komunale Burim Kaba deklaroi se standardi prej të fillojë leje të fitojë leje më pas edhe të fillojë me grumbullimin e mbeturinave në përfshatra, për shkak të asaj se në vendbanimet rurale nuk grumbullojnë mbeturina, në këto ambiente ka shumë deponi degra drejt për drejt e ndosin ambientin jetësor. Këshilli për organizimin e manifestimit kulturor Dasma e Galiçnikut i kanë përfunduar aktivitetet për organizimin e këtij manifestimi folklorik. Bashkia vendore e këtij fshati ka kumtuar se është përzgjedhur çifti respektivisht dhëndri dhe nusja, por përgatiten edhe për disa aktivitete të tjera që Dasma e Galiçnikut 2023 jetë e pasur me program. Deri tani nuk është informuar se cili përfaqësues i qeverisë të jetë nikoqit i këtij manifestimi folklorik. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona në vazhdimsi. Bashk, miru pafshim!